Pronar televizioni i më shumë i njohur Megi Pojani tregon historinë e saj të ngacmimit. Ka qenë Megi Pojani bashkë me dy motrat e saj në një nga temat e trajtuara së fundmi edhe në Big Brother ndaj Eglës ishte të ngacmimit seksual në punë. Megi ka shkuar më tej duke ndarë edhe ajo me publiku një rast personazh kur një pronar televizioni e ka ngacmuar dhe ka kërkuar në mënyrë intensive që të takoheshin pas një interviste që ajo kishte dhënë atë kanal. Teksa u shpreh për rastin, në momentin që kam pas të bëj me burra dhe kam pasur marrëdhënie me burra, ka pasur ngacmim dhe flirt, por e quaj të shëndetshëm, kur nuk merr përgjigje mbrapsht dhe kur nuk më pengon në punë përveç një rasti. Ta them, para pak kohësh kam bërë një intervistë në një televizion tjetër dhe më shkrua në Instagram pronari televizionit, emër shumë i njohur. Unë akoma ndjej si kur jam 15 vjeç dhe më duhet të respektoj dhe të jem e sjellshme ndaj një personi që ka ndërtuar disa gjëra. Më shkruan dhe më thotë se stafi të do shumë intervista, ishte shumë e bukur, do doja të të takoja. I thash faleminderit dhe kaq. Për një muaj ai më shkruan të çdo ditë dhe më kërkonte që të takoheshim. Në asnjë moment nuk mendova se po më ngacmonte. Ajo që më bezdiste ishte që më kërkonte në darkë, sepse unë darkat në një takim pune, mbi të gjitha me një burrë nuk i preferoj. Mes rreshta shkruan të herë pas here për punë. Nuk ishte diçka në dorë, por thash pse mos ta takosh dhe ta humbësh si mundësi dhe i them ta takoj për drek. Ishte takimi më i çuditshëm që kisha pasur në jetë. Ai më fliste vetëm për pushtetin e tij sa para bënte te ky projekt. Gjatë takimit ai më pyeste nëse do të dilnim për darka të natë. Dhe unë për ta hequr qafi i thash që do shkoja në Korç me shoqet e mia. Pasi mbaruam drekën, ai ishte shumë i pështirë me mimikat që bënte dhe ishte shumë tendencios. Dhe kur u largova nga restoranti, ai më shkrua një roman ku më tregonte sa mirë kishte kaluar me mua dhe donte të më takonte prapë. Tregoj Megi për historinë e saj, me të cilën thas nuk ka dashur t'ja shoh më sytë që prej asaj ndodhije. Ajo mbështeti Eglën në rrëfimin e saj, teksa thas edhe në Shqipëri gjëra të tjera ndodhin.